Përmish, mendoj që po kremtoni një vendim mjaft rëndësishëm sot, sepse ndërsa jargoni i procesit duket shumë teknik që hapëm grup kapitullin e parë të negociatave, por kjo nën kupton që tashmë është qelur rruga për bisedimet thelbësore, çka nën kupton që tashmë do të negociojmë kushtet në të cilat Shqipëria do të jetë antare e Bashkimit Evropian. Kjo është ajo çfarë po ndodh sot. Doja po kështu që të falenderoja presidencën hungareze që ka nisur punën duke e vendosur zgjerimin jo vetëm si përparësi politike, por po kështu duke i kushtuar përpjekjet jashtëzakonshme për të nxitur e përshtyr përpara procesin institucional, çka nën kupton që të merren e të gjithë vendimet e nevojshme zhvillohen të gjitha takimet e duhura për të ecur përpara edhe drejt përmbylljes së bisedimeve të antarësimit. Është e pa diskutueshme tashmë, mendoj, për BE-n dhe për udhëheqësit e saj që zgjerimi është mes tri përparësive kryesore. Është mes këtyre tri përparësive sepse pas zgjerimin Europa nuk mund të bëhet më e fortë. Na duhet zgjerimi që Bashkimi Evropian të bëhet më i fortë. Krahasuar me pikën nga e nisëm në 2019 kemi bërë një rrugë të gjatë përpara. Më kujtohet shumë mirë dita e parë në detyrë kur mu desh të telefonoja kryeministrin Rama në mëngjes herët sepse ishim përballur me një tërmet shkatërrues. Tërmet me shkallë Richter 6.4. Ndërhym me njëherë në përpjekje për të ndihmuar dhe mendoj që kjo formësoi edhe pjesën tjetër të mandatit. E jo vetëm i dha formë mandatit, por solli po kështu edhe një qasje të re. Sepse ajo çfarë trashëgova nga komisioni Juncker dhe kryeministri e përmendi tashmë, ishte më shumë një skenë si një makinë për plasur se sa një portofol. Kishim tri përpjekje të dështuara për të arritur marrëveshje për nisjen e bisedimeve për antarësim me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Kjo ishte pika nga më duhej ta filloja. Dhe në thelb u desh që politika e zgjerimit të ngrihej më së pari në këmbë dhe pastaj të merreshim me integrimin e mirëfillt, që do të thotë të dinim se si do të arrinim ekonomi të ngjashme, shoqëri të ngjashme në Ballkanin Perëndimor edhe përpara se sa të ndodhë antarësimi, dhe kjo u bë përmes planit ekonomik të investimeve. E para ishte të hartonim një metodologji të re dhe pastaj i treti është edhe plani i rritjes, që tashmë po e përshpejton zgjerimin dhe për të bërë të mundur që në fund të mandatit të komisionit të ardhshëm ne të mund të shohim kryeministrin Rama që të emëroj edhe komisionerin e parë apo t'ja propozimin e vet për komisionerin e parë në komision. Kur diskutoja me kryeministrin planet e mia dhe i thosha që mendoj se mund të bëj maksimumin, ai më shihte, nuk e njihnim njëri tjetrin, por më shihte, si ta them, me një nivel modest pikpyetjeje nëse kjo do të ishte e mundur. Dhe është e mundur sepse Shqipëria ndërmori një qasje të re. Kur vjen fjala për t'i bërë gjërat, dhe kjo qasje e re do të thotë të mos druhet të bëj gjithçka është e nevojshme për fshije në terren. Në qoftë se do të marrim disa shembuj, kishim në 2020 shqetësime mjaft të mëdha sa i takon krimit të organizuar, sa i takon korrupsionit, sa i takon sistemit gjyqësor. Dhe
Ne vërtet u futëm shumë thellë me kryeministrin dhe ai është angazhuar e ka realizuar to duke ndërmarrë veprime së bashku me shtetet anëtare duke ndërtuar besimin copës pas cope, tull pas tulle dhe mendoj që ishte një element thelbësor në suksesin që vendi ka akumuluar tashmë. Po të hedhësh syt pas të shohësh ku jemi tani, kaluam Covidin, na u desh të dërgonin vaksinat, u mor një vendim i madh që në 2020 për të nisur negociatat, pastaj u përballëm me një tjetër problem që nuk ishte as pak lidhje me Shqipërinë, por në 2022-shin patëm konferencën e parë ndër qeveritare me Shqipërinë, që nuk kuptonte që bisedimet e anëtarësimit nisën. Krah kësaj nisëm po kështu të ndërtonim Europën në Shqipëri. Kemi trajtuar çështje të cilat mendoj se kanë qenë problem prej një sër dekadash, pasi Vlorës që e përuruam. Tashmë keni Kolegjin e Europës në Shqipëri, pari, në Ballkanin Perëndimor dhe mund të vazhdoj lista shumë e gjatë. Dhe kjo ka ndodhur sepse Shqipëria kur nuk është stepur të bëj çdo gjë të nevojshme në rrugtimin e saj drejt BE-s. Dhe shpresoj që kjo të vazhdojë sepse nëse kjo vazhdon, kjo nuk kupton që me të gjitha instrumentet që kemi në duar, Shqipëria mund ta përgatitë veten për të bërë anëtare në fund të mandatit ardhshëm. Por kjo nuk kupton që në terren po kështu duhet të zbatojmë planin ekonomik të investimeve. Kështu kemi lajme të mira, jemi në nivelin e 60% të zbatimit. Mendoj që ndoshta është pjesa më e suksesshme e të gjithë pjesës buxhetit të BE-s. 60% vetëm deri tani. Çka nuk kupton se jo vetëm që kemi arritur sukses sa i takon zbatimit, por kjo nuk kupton edhe që efektivisht programi është edhe mbi atë çfarë duhet. Kemi në fakt 7 miliard për nevoja investime që mund të nxisin edhe 20 miliardësh tjetër investime në rajon. Investime në ekonomi, jo investime në përgjithësi, investime që do të krijojnë një ekonomi të re dhe një shoqëri të re në Ballkanin Perëndimor. Qoftë tek ndërlidhshmëria, energjia, mjedisi, qoftë trajtimi i mbetjeve apo ujrave të ndotura. Në të gjitha aspektet e jetës së përditshme, Europa, Bashkimi Evropian, po e përshpejton ritmin dhe ndërkohë pret që ju të ndërmerrni reformat e nevojshme që ju të bëheni antar. Kryeministër, keni tashmë gjithçka në dispozicionin tuaj, ndaj shpresoj që kur të vi koha që të kem ikur, ju do të përshpejtoni edhe më shumë punën që unë e di. Ju e keni kaq shumë për zemër. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë komisioner, tashmë do të marrim pyetjet tuaja. Ta nisim së pari me kolegët këtu në sallë. Ju lutem. Mirë, faleminderit shumë për durimin gjithashtu. Jam Rosie Burchard nga Deutsche Welle. Kryeministër, pyetja e parë për një tipar më të gjerë të Europës. Ju keni një marrëveshje jo me Italinë për përpunimin e imigrantëve, duke se ka frymzuar vende të tjera të BE-s. E di që udhëheqësit e BE-s kanë prirjen të diskutojnë për të tilla marrëveshje më të ngjashme kur të takojnë javën tjetër. A ju u është afruar në një vend tjetër te ju për një gjë të tillë dhe çfarë do t'u thoni atyre skeptikëve që thonë që ju po bëni punën e pisët të BE-s? Ministrit jashtëm, shumë analistë thonë që mënyra e vetme që BE-ja të zgjerohet në mënyrë të besueshme është të heqë votën unanime, po kështu të ashmang bllokimet e votave në blok. A ka konsideruar ndonjëherë Hungaria që të heqë dorë nga vetoja e saj? Komisioner, jam interesuar për mendimet tuaja se çfarë duhet të bëjë BE-ja për detyrat e veta të shtëpisë apo reformat e veta në mënyrë që të jetë në gjendje të zgjerohet, të rritet dhe të pranojë
antar të rinj në klub. Faleminderit shumë. Faleminderit për pyetjen. Faleminderit për pyetjen, e kam shpjeguar gjatë për gazetar të panumërt, sipas standardeve të mia, në Berlin dje. Për arsyen se Shqipëria e ka bërë këtë marrëveshje dhe se si e shohim ne këtë dukuri. Edhe një herë, pikë së pari, po, na është kërkuar nga të tjerë dhe kemi thënë jo. Së dyti, gjithkush duhet të kuptojë se marrëdhënia jonë me Italinë është mjaft e veçantë. Dhe shkon pas mira vjet, për po kështu, shkon pas në kohë me një volum, shumë volume, do me thënë se ndërveprimi gjatë më shumë se 30 viteve të fundit, që shprej se dolëm nga gropa e ferrit e regjimit më mizor komunist në Evropë, kur u larguam me qindra mira nga brigjet tona dhe Italia hapi krahët për ne, apo kur Italia erdhi të na shpëtonte nga një katastrofë e mundshme financiare pas rënies së skemave piramidale. E duke ardhur te ditët e tërmetit që komisioneri Varhelyi i përmendi me të drejtë si fillesë e rindërtimit ton të kësaj marrëdhënieje, kur pjesëtarët e ndërhyrjes shpejt italiane ishin të parët që erdhën e që rrezikuan jetën e tyre për të shpëtuar jetët e atyre shqiptarëve në rrënoja. Kështu që kjo është shumë e rëndësishme. Dhe në qoftë se kjo për Italinë ka qenë punë e pistë, atëherë na duhet të reciprokojmë. Së treti, mos harroni, ne nuk jemi vend i BE-s, ne jemi vend europian. Dhe kjo nuk është një certifikat që e kemi marrë në Bruksel, apo që mund të na merret nga Brukseli. Kësaj gjeografia jonë flet shumë për atë çfarë kemi bërë me Italinë. Dhe po, në qoftë se ka ndonjë gjë për t'u përpunuar, për t'u zhvilluar mbi këtë model, duhet jetë në shkallët e epërmet apo nivelet e epërmet të Bashkimit Evropian dhe të Ballkanit Perëndimor. Dhe kjo është një arsye tjetër, kjo dukuri, për të kuptuar se Bashkimi Evropian dhe Ballkani Perëndimor duhet të qëndrojnë pranë e të punojnë afër me njëri tjetrin. Dukuria e migracionit nuk është diçka që mund ta zgjidhësh një copë këtu e një copë atje, por si e tërë e duke garantuar një qasje gjithësore të tërë Bashkimit Evropian ndaj këtij fenomeni. Sepse një gjë është të luftosh migracionin e paligjshëm dhe një gjë tjetër është të garantosh migracion të rregullt. Dhe Evropës i duhet t'i bëjë të dyja këto. Në fund të kësaj përgjigjeje time paksa të gjatë, ndoshta, por për respektin tuaj të pranishëm këtu dhe që po ndiqni këtë moment historik për Shqipërinë, do të thoja që jemi shumë të prirur të bëjmë çdo gjë që është e nevojshme për të qenë një shtet antar krenar i BE-s. Ne e dim, jemi të vetëdijshëm për madhësinë e peshën tonë, edhe pse jam nga më të gjatët mes kryeministrave, kjo nuk më shpërqendron nga fakti që përfaqësoj një nga vendet më të vogla. E di që ndonjëherë për më të voglin
Ka një punë të madhe për të bërë, po nuk është menu. Kur hyn në një familje të madhe, nuk mund të zgjedhësh vetëm ëmbëlsirat dhe ushqimin e shijshëm. Ndonjëherë të duhet të marrësh edhe gjërat të tjera që janë në menu, e ndoshta që nuk janë kaq të shijshme, por duhet ta bësh. Duhet ta bësh. Kjo është mënyra si e shohim angazhimin ton ndaj kësaj familjeje, të qenit besnik deri në fund. Dhe në fakt, u kam thënë edhe shteteve anëtare. Bashkimi Evropian kur nuk do të ketë një antar më besnik se Shqipëria. E kemi dëshmuar gjatë historisë sonë, ne jemi shumë besnik ndaj perandorive. Faleminderit shumë. Për ta thënë thjesht, mendoj që heqja dorë nga kushti I unanimitetit do të çonte në shkatrimin e Bashkimit Evropian. Do t'ja u them pse, sepse në rast se unanimiteti do të eliminohej, do të ndikonte, do t'ulte rolin e vendeve të mesme dhe të vogla, sepse në rast mos nevoje për unanimitet, do t'ishin të mëdhenj që do të vendosnin për çështje të rëndësishme. Kështu që puna e vendeve të mesme të vogla do t'jetë vetëm të thonë po, we, yes, e kështu me radhë. Po nuk është kjo mënyra se si duhet trajtuar një vend. Nuk është rastësore se funksionimi I Bashkimit Evropian është mbështetur në traktate, në metodologji, pjesë e cilave kërkojnë unanimitet kur merren vendime për çështje të rëndësishme. Më duhet po kështu të them se ato vende anëtare të cilat e përmendin unanimitetin si pengesë të zgjerimit, në thelb thjesht po kërkojnë justifikime. Për të thënë pse nuk janë entuziast për zgjerimin, sepse më besoni, në qoftë se do të më duhet të emërtoj hapësirën ku hipokrizia apo fushën ku hipokrizia është në krye në BE, atëherë zgjerimi do të ishte një prej tyre. Sepse tjetër flasin kolegët e mi përpara audiencës tjetër midis tyre. Dhe për fat të keq më duhet të them që disa prej tyre nuk thonë të njëjtën gjë pas dyrave të mbyllura e përpara. Pra ne po përpiqemi që ata që thonë diçka ndryshe mbas dere të thonë në fund të ditës të njëjtën gjë. Si të gjithë. Për mënyrën se si BE-ja duhet të reformohet për të mirëpritur anëtar të rinj. Mendoj që Komisioni ka qenë mjaft I qartë për faktin se konfigurimi aktual institucional I traktateve është përsosmërisht në gjendje të mirëpres anëtar të rinj. Vazhdoj të besoj që është kështu. Ne e shohim zgjerimin dhe reformat e brendshme si diskutime paralele. Dhe më e mira është që t'i ruajmë kështu, paralele. Në të kundërt, do të bëhet I gjithë një proces ku jemi në kërkim të shpirtit, si thonë. Kjo është njëra prej gjërave. Një tjetër gjë është që kemi një mundësi unike përpara nesh. Dhe kjo është arsyeja pse kam përmbulur kaq shumë për pranimin e anëtarëve të rinj në fund mandatit të ardhshëm. Po ta shihni kalendarin, presupozohet që të krijojmë një MFF të re nga 2027. Këtu e shoh se duhen bërë ndryshime më të mëdha për të qenë në gjendje që të mirëpresim anëtar të rinj. Pra, kur të krijohet, kjo MFF e re duhet të ketë hapësirë për këtë dhe ky është një tregues I ri për të parë nëse BE-ja do të mirëpresë anëtar të rinj fund mandatit tjetër. Faleminderit, pyetja tjetër. Denata Shkodrani, Albanian Public Television. Denata Shkodrani, televizion publik shqiptar. Kjo është një ditë e rëndësishme për Shqipërinë. Urime, kryeminist Rama. Dua të di çfarë hapash do të ndërmerrni për ta përfunduar këtë proces përpara 2030-s. Faleminderit. Faleminderit. Është synimi ynë ta përmbyllim këtë proces brenda kësaj dekade dhe të jemi gati të trokasim
në dyert e Këshillit Evropian si shtet antar. Kjo sigurisht është shumë ambicioze. Do të kërkoj një volum të jashtëzakonshëm pune. Kemi punuar shumë pranë me komisionin dhe kemi hartuar së bashku një udhërrëfyes, edhe një herë mjaft ambicioz. Kemi një plan. Dhe po kështu mbështetemi te miqt dhe partnerët tanë për të na ndihmuar të arrijmë këtë gjë. Dhe kur them të na ndihmojnë, kjo është dy kahshe, jo vetëm politikisht, ku për fat të mirë kemi mbështetje mjaft të madhe, por edhe teknikisht, ku kemi nevojë për dije. Kemi nevojë për mbështetjen e trurit. Duke bërë të gjitha këto, jam shumë besim plot që për sa na takon, ne do të përmbushim të gjitha standardet apo piketat e ndërmjetme. Një koncept që hyri sot në jetën time dhe do të më persekutoj për pjesën tjetër të kësaj dekade. Derisa do të vim këtu dhe me shpresë do të dëgjojmë që kemi përmbushur këto standarde të ndërmjetme. Dhe pastaj, natyrisht, ka të bëjmë me vendimarrjen politike, por deri atëherë, çfarë është e rëndësishme për ne është ta bëjmë Shqipërinë si një vend antar në mënyrën se si funksionon, në mënyrën se si i bën gjërat, në mënyrën e të qenit. Dhe kjo është gjëja më e rëndësishme, sepse nuk duam që Shqipëria të largohet, të marrë çanta dhe vinë në Bruksel. Duam që Bashkimi Evropian të jetë në Shqipëri. Nëse i keni kushtuar vëmendje asaj çfarë tha komisioneri Varhelyi, ai përmendi diçka që në fakt është motoja jonë. A i tha, në Shqipëri kemi nisur të ndërtojmë Europën. Dhe është pikërisht kjo është ajo që duam të përfundojmë, të ndërtojmë Europën në Shqipëri. Pyetja tjetër, Zoatan, të lutem. Mirëmëngjesi, unë jam Zotan Buki nga televizioni Hungarisë për gëzime, kryeministër Rama për këtë hap të madh. Javën e kaluar në Strasburg, kryeministri Viktor Orban u shpreh se pa Serbinë, integrimi i Ballkanit Perëndimor nuk është i mundur. Ministër Siarto, si e shihni gjatë presidencës hungareze shanset për të arritur gur të mëtejshëm kilometrik nga vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor për të çelur disa kapitull të tjerë me ta. Faleminderit shumë. Faleminderit siç e thash në fillim. Kur vjen fjalë për agjendën e presidencës, çështjen e përshpejtimit të zgjerimit të Ballkanit Perëndimor e kemi vënë në krye të saj. Dhe kemi disa plane mjaft konkrete. Njëri prej tyre u realizua sot. Ishte një plan e objektiv shumë i qartë i yni për të nisur negociatat e mirëfillta me Shqipërinë. Kështu që mund ta shenjojmë këtë kutizë pjesërisht sepse besoj që në qoftë se gjithë secili bën punën e vet në mënyrë të drejtë dhe në mënyrën e duhur, atëherë, përpara fundit të vitit, një tjetër grup kapitull duhet të mund të hapet me Shqipërinë, që është gjashta dhe që ka të bëjë me marrëdhëniet me jashtë dhe që është e qartë që praktikisht, pragmatikisht, po ta shohësh të çështja, Shqipëria është gati. Ndaj shpresoj që të gjitha detyrat burokratike të shtëpisë do të bëhen këtu në Bruksel dhe pastaj do të mund të ulemi për një tjetër konferencë ndërqeveritare përpara mbylljes së mandatit të kësaj presidence. Kemi një objektiv mjaft të qartë edhe kur vjen fjala për Serbinë. Është e qartë se Serbia është e aftë dhe e gatshme të çelë grup kapitujt e tjerë
që ka të bëj me rritjen gjithëpërfshirëse dhe zhvillimin. Po të stoni në Beograd, po të thosh Beograd 2 herë brenda një muaji, mund të shohësh se çfarë nënkupton zhvillimi dhe rritja. Pra, ata burokrat këtu, të cilët janë të shqetësuar nëse Serbia është gati për çelur kapitujt, do t'i këshilloja të ustojnë 2 herë brenda 2 javësh në Beograd dhe të shohin sa gati janë. Kështu që me këtë objektiv të qartë shpresoj që ato vende anëtare që janë më kritike ndaj Serbisë të mos ngrenë pengesa, që të çelëm një tjetër konferencë qeveritare me Serbinë dhe do të ishte më e preferueshme që të çelej grupi i kapitujve për rritjen gjithëpërfshirëse dhe zhvillimin. Nëse kjo nuk do të ishte e mundur, së paku të kemi një konferencë ndërqeveritare politike për të dëshmuar angazhimin nga të dyja palët për procesin e integrimit të Serbisë. Kur vjen fjala për Malin e Zi, është vendi që ka numrin më të madh të kapitujve të çelur, janë gati për të mbyllur 4 apo 5 prej tyre. Kemi një objektiv të qartë këtu që gjatë mandatit tonë të zhvillojmë një konferencë tjetër ndërqeveritare me Malin e Zi në mënyrë që ata të mbyllin ata kapituj ku kanë plotësuar të gjitha piketat apo standardet përfundimtare. Jemi sigurisht të gatshëm të mbështesim kandidatët e tjerë, Bosnjë-Hercegovinën, Maqedoninë e Veriut, po kështu. Mendoj që situata ideale do të ishte zhvillimi i konferencave ndërqeveritare me të dy ato. Por nuk varet vetëm prej nesh, nuk varet vetëm nga presidenca, nuk varet vetëm nga komisioneri, varet nga konsensusi i të 24-tve. Dhe këtu vjen ai problemi që përmendaj, që edhe pse mund të dëgjoni deklarata pro zgjerimit nga shumica e shteteve anëtare publikisht, më besoni që kur ulemi bashk, disa prej tyre ngrën kritika, ngrën pengesa e kështu me radhë në vend që të mbështesin procesin. Këto janë planet tona të qarta për 2 muajt e gjysmë të mbetur të presidencës sonë. Thank you. Next question. Faleminderit, pyetja tjetër. Sawatch, please. Faleminderit për fjalën. Unë vi nga agjencia e lajmeve, do doja t'ju falenderoja për përgjigjet, por dua t'ju pyes, ç'lloj vështirësish prisni zoti Sjarto gjatë procesit dhe si duhet të ndryshojë politika e zgjerimit të BE-s? Zoti Varhelyi, komisioner Varhelyi, ju përmendet që në prill Bashkimi Evropian krijoi një instrument 6 miliard euro për të përshpejtuar integrimin Ballkan Perëndimor. Si ka ecur ky instrument? A ka rezultate të dukshme? Dhe për kryeministrin, si e kanë marrë këtë nismë vendet pjesëmarrëse? Faleminderit. Me lejen tuaj atëherë, dhe natyrisht edhe me inkurajimin tuaj. Nuk kemi qenë, në fakt ne jemi bërë antar të BE-s jo shumë kohë më parë, kësaj nuk i harrojmë kompleksitetin dhe nivelin e sfidave, të themi. Nuk i harrojmë pra ato. Na kujtohen në mënyrë shumë të gjallë